4 persona i shtojnë listës të prekurve nga Covid-19. Shifra mbetet e njëjtë me atë të 2 ditëve të para të kësaj jave. Rënja e infeksioneve shton lëvizjet e njerëzve dhe makinave në Tiranë, pavarësisht se kufizimet janë ende në fuqi. Bashkimi Evropian do të hapë kufit e brendshëm për t'i dhënë frymarrje turizmit, por vendimi nuk do t'jeti detyrueshëm për vendet anëtare. Kufit e jashtëm të zonës Schengen mbeten të mbyllur, të paktën deri më 15 qershor. Kanabisin në Shqipëri do ta kultivojnë vetëm kompanitë e huaja që kanë eksperiencë në këtë fushë. Tauland Balla zbulon detajet të draftit për televizionin Klan dhe thotë se prioritet do t'jetë punësimi në zona që nuk kanë industri të tjera. Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim bën parashikimin më të zymt deri tani për ekonominë shqiptare me një rënje në minus 9% më e larta në rajon. Sektorët më të goditur nga kriza janë turizmi, eksportet dhe remitancat. Çmimi i naftës mbetet i lartë në tregun shqiptar, ndonse në bursën ndërkombëtare vlera ARTZ ka pësuar një rënje historike në 3 javët e fundit si pasojë e kufizimit të lëvizjes së makinave dhe mbylljes së disa industrive. Federata dhe klubet e futbollit bien dakord për rinisjen e Superligës më 3 qershor, por pritet vendimi i Ministrisë së Shëndetësisë. Do të luajnë edhe ndeshjet e kupës, ndërsa finalja e saj do të zhvillohet më 2 gusht. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 minuta. Do të njemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Për të tretën ditë radhazi, numri i të prekurve me koronavirus vijon të mbetet në nivele minimale. Edhe këtë të mërkur janë 4 persona të infektuar me Covid-19, të zbuluar pas analizave të kryera nga Instituti i Shëndetit Publik, por mes tyre është një grua shtatzën. Për të tretën ditë, Shqipëria ka regjistruar vetëm 4 raste të reja me koronavirus. Për epidemiologët, situata konsiderohet e qëndrueshme dhe numri i rasteve pozitive i ulët. Në 24 orët e fundit janë testuar 246 qytetarë si të dyshuar të prekur me Covid-19. Vijon pozitiviteti ullët në 2% në raport me testimet ditore. Në 24 orët e fundit kanë rezultuar pozitiv 4 qytetarë, përkatësisht 2 nga Berati, 2 nga Tirana, mes të cilëve një grua shtatzën. Numri të shëruarve në 24 orët e fundit ka qenë më i lartë se i të infektuarve të rinj, duke rritur edhe më shumë përqindjen e atyre që po e tejkalojnë me sukses koronavirusin. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv me Covid-19 në gjithë vendin 880 raste, 78% të cilëve janë të shëruar. Aktualisht në vend janë 161 persona aktiv me Covid-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë. Edhe në spitale, numri pacientëve vijon të jetë i ulët. Situata në spitale prej ditësh paraqitet e qëndrueshme, 21 pacient janë të shtruar, mes të cilëve një rast është në reanimacion në terapi intensive. Përgjatë 2 javëve të fundit në Shqipëri nuk është regjistruar asnjë fatalitet si pasojë e koronavirusit, që prej fillimit të pandemisë 31 persona kanë humbur jetën. 8 gra shtatzëna janë prekur nga virusi Covid-19 që prej shpërthimit të pandemisë në vendin tonë, ku 6 prej të cilave janë shëruar. Mjekët thonë se Covid-19 nuk kërcënon jetën e grave shtatzën. Koronavirusi ishte fatal për disa nga pacientët me sëmundje bashkëshoqëruese, por fatmirësisht gratë shtatzëna që u prekën nga ky virus, deri më tani ja dolën ta kalojnë sëmundjen. Mjeku obstetër ginekolog Ilir Tasha shpjegoi se në trajtimin e tyre nuk u vënë re komplikacione. Gratë shtatzëna, pavarësisht se kanë një gjendje imunodeficience, pra një imunitet të paksuar në raport me jetën e tyre jashtë shtatzënisë, përsëri ata kanë qenë shumë rezistente ndaj infeksioneve nga Covid-19. Edhe pse ende asgjë nuk është e vërtetuar shkencërisht, Covid-19 mund të kalojë nga nëna tek fëmia gjatë lindjes, apo dhe në kohën që është ende në pritje, por bebet nuk shfaqin probleme. Nga 17 raste të nënave shtatzënë, të cilat kanë qenë aktive të infektuar nga Covid-19, vetëm në 7 raste ka ndodhur transmetimi vertikal tek bebet. Dhe në asnjë rast tek këto bebe nuk janë shfaqur simptomat e Covid-19 ose nuk ka pasur ndonjë pasojë. Pavarësisht se nuk ka patur fatalitete në gratë shtatzëna si pasojë e koronavirusit, mjekët ginekolog rekomandojnë që kjo kategori
të respektojë rregullat higjieno-sanitare dhe të ruajë distancimin fizik në mënyrë që të mos infektohen. Pas orës 17:30 në rrugët e kryeqytetit është vënë re një shtim i lëvizjes së qytetarëve me uljen e numrit të personave të prekur me COVID-19, por edhe me faljen e gjobave, duket se edhe rregullave strikte të karantinës po u vjen fundi. Sa më shumë ullet numri të prekurve me COVID-19, aq më shumë duket se po humb vlerën mes qytetarëve, kufizimi i lëvizjes deri në orën 17:30. Dëgjoja për jashtë edhe makina, dëgjoja motora, dëgjoja dhe biseda njerëzish, madje në orë shumë të vonë. I thash bashkëshortit, jemi vetëm ne që kemi respektuar urdhrin e dhënë nga qeveria, apo jemi në budallën tash sepse nuk po bëjmë dot dallimin. Njerëz dhe automjete të shumta në rrugë është kjo pamja që ofron prej 3 ditësh kryeqyteti. Por nuk është vetëm gjatë paradites apo edhe orarit zyrtar të lejuar nga qeveria deri në 17:30. E njëjta pamje është edhe pas këtij orari. Mendoj që ata që janë smur ndoshta e ruajnë atë rregullin që rrinë në shtëpi dhe ne jemi më të mbrojtur. Përveç shkeljes së orarit, edhe masat mbrojtëse po lihen pas dore gjatë gjithë ditës. Nikos kemi pas fare frit. As dorez, as maskë nuk e përdorur? Jo, fare. Tash hoqja dhe kam kohë, kam me vetë. Po me zë kemi pritur, sepse ne jemi mësuar domethënë me lëvizje, duke u marrë me një punë. Siç duket nga pamjet, ora shënon 17:30 dhe qytetarët duhet të ishin në banesat e tyre, por ndodh krejt e kundërta. Edhe në orët e vona të natës është e njëjta situatë. Maji ka rikthyer normalitetin tek qytetarët, edhe pse kryeqyteti është zonë e kuqe me raste sporadike me COVID-19, tashmë frika duket se ka ikur bashkë me ditët e ftohta. Shtetasit e vendeve të Bashkimit Evropian këtë verë do të kenë mundësi të lëvizin brenda hapësirës Schengen edhe për turizëm. Komisioni Evropian ka rekomanduar hapjen e kufive të brendshëm, por jo për vendet jo anëtare siç është Shqipëria. Shtetasit evropian do të mund të lëvizin këtë verë në vende të ndryshme të hapësirës Schengen për të pushuar, por shqiptarët dhe shtetasit e vendeve jo anëtare të Bashkimit Evropian duhet të presin ende, pasi kufit e jashtëm të hapësirës Schengen do të vijojnë të jenë të mbyllura të paktën deri më 15 qershor. Zëvendës presidentja e Komisionit Evropian Margrethe Vestager shpalosi planin e ri jo të detyrueshëm për të zbatuar nga vendet anëtare për lejimin e kufizuar të lëvizjes mes shteteve të Unionit për të dhënë frymarrje sektorit të turizmit për muajt e verës. Sigurisht që kjo nuk do të jetë një verë normale, por duhet të punojmë së bashku për të mos e humbur krejtësisht këtë sezon turistik të kësaj vere. Megjithatë, lëvizja do të shoqërohet me kontrollet vazhdueshme kufitare për të identifikuar dhe izoluar individët e infektuar me COVID-19. I rëndësishëm për lejimin e hyrjes në një shtet tjetër të Unionit për turistët është edhe prenotimi i hotelit. Plani u propozua nga komisioneri për ekonominë Paolo Gentiloni, i cili më herët në një intervistë për të përditshme gjermane Süddeutsche Zeitung bëri thirrje për të shpëtuar këtë sezon turistik. Turizmi përbën 10% të ekonomisë së vendeve të Unionit dhe punson 10 miliona njerëz. Këto 2 muaj humbjet në këtë sektor arritën në 40%. Disa vende anëtare e kanë marrë tashmë vendimin për hapjen e kufive. Gjermania vendosi lejimin prej 15 maj të lëvizjes së lirë me Austrinë, Francën dhe Zvicrën. Prej kësaj date edhe vendet balltike, Letonia, Estonia dhe Lituania do të lejojnë lëvizjen mes tyre. Ekspertët italian thonë se kurimi me plazma ka quar në uljen me 9% të vdekshmërisë tek pacientët e prekur me koronavirus gjatë një eksperimenti që ata kanë kryer në Lombardi. Sipas tyre, kjo metodë ka ndikuar në përmirësimin e ndjeshëm të shëndetit tek të gjithë ata pacientë që rrezikonin vdekjen. Kurimi me plazma ka ndikuar në uljen e 9% të vdekshmërisë nga koronavirusi. Në këtë përfundim kanë arritur studimet e deri tanishme të Poliklinikës Universitare San Matteo e Pavias në Itali, një ndër më të vjetrat në vend që daton prej vitit 1400. Mediat italiane bëjnë të ditur se nga provat e deri tanishme ka rezultuar se kurimi me këtë metodë i pacientëve që rrezikonin jetën në këtë spital e ka ulur vdekshmërinë nga 15 në 6%. Metoda ka të bëjë me injektimin e plazmës së gjakut nga të shëruarit që e kanë kaluar infektimin me simptoma të pakta ose pa simptoma dhe futet në trupin e pacientëve të infektuar me COVID-19. Shkencëtarët thonë se sistemi imunitar i pacientëve asimptomatik është tepër i fortë dhe përmban nivel të lartë të qelizave imunitare. Mjekët e Poliklinikës së Pavias shprehen se kjo metodë përmirësoi brenda një kohe të shkurtër shëndetin e të infektuarve,
duke I larguar ata nga rreziku I vdekjes. Shumë të tjerë patën përmirësime të ndjeshme. Eksperimenti u krye tek 46 pacientë, të cilët u shëruan, duke përmirësuar statistikat për të gjithë të shtruarit me COVID-19. Injektimi I plazmës ka dhënë rezultate të mira edhe në Kinë, ndaj dhe autoritetet italiane përshkruajnë mundësinë e zgjerimit të aplikimit të kësaj metode në spitalet italiane për të ndihmuar në luftën kundër koronavirusit. Autoritetet kineze I druhen rikthimit të epidemisë COVID-19 në vend dhe kjo pas shtimit të rasteve të reja me koronavirus në zonat të ndryshme të vendit dhe që nuk kanë lidhje me njëri tjetrin. Kina rrezikon të përballet me një valë të re infektimesh brenda vendit. Autoritetet konstatuan 7 raste të reja të infektuarish, mes të cilëve 6 në rajonin verilindor të Jilinit dhe 1 në Shanghai. Ato I shtojnë rasteve të reja të infektimit të konstatuara të martën në Wuhan. Edhe pse vatra e parë e pandemisë globale, Kina renditet tashmë 11 në shkallë globale për nga numri I prekurve që prej fillimit të përhapjes së COVID-19. Brazili shënoi një shifër rekord për 881 viktimash ditore. Ky vend po shfaq ritme të shpejta të përhapjes së infeksionit dhe tashmë ka më shumë të prekur se Gjermania mbi 178.000. Më shumë se 10.000 të infektuar të tjerë u shënuan këtë 24 orësh në Rusi, I njëjti ritëm prej më shumë se një jave, çka tregon se ky vend ende nuk e ka kaluar kulmin e pandemisë. Rusia është vendi I tretë në botë pas Shtetet të Bashkuara dhe Spanjës për nga numri I prekurve. Ndërsa Spanja dhe Italia vijojnë të shënojnë më pak se 200 viktima ditore, një shifër e ulët krahasuar me kulmin e pandemisë. Ndërsa këshilltari numër 1 I shtëpisë së bardhë Anthony Fauci paralajmëroi se hapja e plotë e ekonomisë do të shkaktojë viktima të panevojshme. Në gjithë globin numërohen mbi 4.3 milion të prekur dhe më shumë se 293.000 viktima. Pas legalizimit, kanabisi në Shqipëri do të kultivohet nga kompani të huaja të cilat kanë eksperiencë në këtë fushë. Në një intervistë për televizionin Klan, kreu I grupit parlamentar socialist Auland Balla ka dhënë detaje për draftin e mazhorancës, duke vënë theksin tek kontrolli I rrept I prodhimit të kanabisit. Kompanitë që do të lejohen të kultivojnë kanabis për prodhimin e preparateve mjekësore duhet kenë eksperiencë të mëparshme në këtë fushë. E duke qenë se në Shqipëri nuk ka të tilla, në projektligjin që është gati në përfundim nga ana e qeverisë, parashikohet që do të jenë kompani ndërkombëtare ato që do të operojnë në këtë treg. Kjo nuk është një gjë që bëhet që ta bëjnë kompani shqiptare, këtë nuk mund ta bëjë. Nuk ka eksperiencën dhe nuk ka as garancit. Kompani do të jenë kompani super të mëdha, ndërkombëtare, të cilat e kanë bërë dhe vazhdojnë e bëjnë këtë në vende të Bashkimit Evropian apo të OECD-s. Në intervistë për televizionin Klan, Auland Balla zbulon disa nga kriteret bazë që do të përmbajë kontrata me kompanitë që do të lejohen të kultivojnë dhe përpunojnë kanabisin në vend. Dokumenti vendos rregulla shumë strikte për licensat me cilat do të pajisen kompanitë që do të përzgjedhen në zonat e kultivimit, do të ketë kushte shumë strikte, rrethimi, monitorimi, kontrolli, me kushtin që të mos rrjedhë qoftë edhe 1 miligram në mënyrë të palishme. Në kushtet kur turizmi këtë vit do të ndjejë goditjen më të rëndë nga masat anti-Covid, duket se legalizimi I kultivimit të hashashit është menduar që do të ndikojë në mbushjen e arkës së shtetit. Përfitimi I dytë do të jetë rritja e punësimit. Zonat ku do të lejohet kultivimi do të përcaktohen pikërisht mbi këtë kriter, të gjenerojë punësimin që aktualisht mungon. Në një zonë tërësisht të defavorizuar për shkak të mungesës fabrikave, sipërmarrjeve të tjera punëdhënëse, por që plotëson kushtet e vendosura nga ekspertët, do të prevalojë. Ideja është për të plotësuar deficitet që pjesë të tjera të ekonomisë nuk I kanë realizuar. Për Ballën është kohë e mjaftueshme që drafti deri në fund të korrikut, pasi të konsultohet me të gjithë grupet e interesit, të mund kalojë për miratim në kuvend. Deklaratat e kryeministrit Edi Rama për depolitizimin e administratës zgjedhore dhe për vettingun e gjykatësve që do të vendosin për zgjedhjet kanë shkaktuar debate në mbledhjen e Këshillit Politik. Njësoj si mazhoranca edhe opozita nuk tërhiqet nga kërkesat e saj. Nisi me debate të forta për të përfunduar me një dakordsi mes palëve tryeze e Këshillit Politik të reformës elektorale. Një mbledhje që zgjati për afro 3 orë, pas të cilës bashkëkryetari I Komisionit të Reformës Elektorale, socialisti Damian Gjiknori, tha se deklaratat e kryeministrit nuk janë arsye që të braktiset tryeza.
Një ditë më parë, Rama u shpreh për depolitizim të plotë administratës elektorale dhe për bërjen e kolegjit nga gjyqtar që kanë kaluar në sitën e vettingut. Nuk mund të përdoren deklaratat publike si sebepe për tikur nga tavolina. E rëndësishme është që palët riangazhuan vetveten për të qëndruar në tavolinë. Negociatorët nuk kanë pse të jenë nën trysnin e çdo lloji deklarimi politik. Ne të mundohemi të gjejmë zgjidhje që akomodojnë interesat. Për opozitën, prishja e marrëveshjes së janarit minon procesin dhe çon drejt një reforme jo konsensuale. Ndaj dhe vendosur është të mos tërhiqet nga propozimet e saj që tashmë ndodhen në duart e ekspertëve. Ne nuk tërhiqemi nga ato, jo vetëm që kërkohet vullnet politik që e garanton vetëm qeveria tranzitore, por në asnjë mënyrë nuk do të ketë mundësi kryeministri Rama që të marrë në xhepin e tij administratën zgjedhore, nuk do të ketë mundësi që të marrë kolegjin zgjedhor. Në një pikë, bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Elektorale, socialisti Damian Gjiknuri mendon si kryeministri, që për shumë çështje që tejkalojnë vullnetin e Këshillit, zgjidhja mund të vijë nga një tryez dialogu Rama-Basha. Por kjo çështje e vështirë se mund të pranohet nga opozita. Zoti Rama ka thënë për çështje të rëndësishme të integrimit të vendit që në këtë rast hyn dhe legjislacioni zgjedhor, jemi gatshëm të ulem me zotin Basha në një tavolinë negociatash në çdo moment që ai konsideron të arsyeshëm. Ai që është mëkatari i madh, jo vetëm politik, por në mënyrë speciale të veçantë për zgjedhjet, që është kryeministri, është i fundit që mund të flasë dhe të përcaktojë ai standardet dhe kriteret e zgjedhjeve tashme të shqiptarëve. Sistemi zgjedhor i kërkuar me forcë nga opozita parlamentare ishte një çështje që pritet të hapë një tjetër debat në tryez. Pas mbledhjes, bashkëkryetare e Komisionit të Reformës Zgjedhore Rudina Hajdari u shfaq jo pak e revoltuar, duke akuzuar palët për pakt. Për këto do luftoj deri në fund. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim vlerëson se ekonomia shqiptare këtë vit do të bjerë me 9% duke shënuar kështu recesionin më të thellë në rajon. Dhe shkak, sipas Bersh për këtë, është varësia nga eksportet italiane, rënja e sektorit të turizmit dhe rënja e remitancave gjithashtu. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim ka bërë një parashikim të zymt për rritjen ekonomike të Shqipërisë të vit, duke vlerësuar se në rajonin e Ballkanit Perëndimor, vendi ynë do të ketë goditjen më të madhe nga pandemia COVID-19 dhe se ekonomia kombëtare do të kuret me -9%. Si Shqipëria dhe Malizi do të kenë humbje të mëdha për shkak të turizmit, thot Bersh, në raportin Perspektiva e Ekonomisë Globale. Shqipëria dhe Malizi kanë lidhje të fortë me turizmin dhe do të ndikohen negativisht nga efekti i ndalimit të qarkullimit të njerëzve. Rënja e ekonomisë së Shqipërisë nga tërmeti 26 nëntori dhe deri në fund të vitit parashikohet të jetë -12%, ndër më të larta duke kaluar dhe vitin 1997, por në vitin 2021, Bersh pret që Shqipëria të udhëheqë rajonin sa i takon zhvillimit ekonomik dhe të rritet me 12%. Lidhja e sektorit të fasonëve me industrinë e modës në Itali dhe reduktimi i remitancave janë dy faktorë të tjerë që do të godasin ekonominë shqiptare. Me të ngjarë remitancat po ashtu do të ngadalësohen këtë vit, por ekonomia do të marrë vete në vitin 2021, ndërsa procesi i rindërtimit pritet t'i japë një shtysë ekonomisë. Parashikimi i Bersh është më pesimistik deri tani për Shqipërinë, duke qenë se FMN ka vlerësuar se recesioni për vendin tonë do të jetë 5% dhe po aq edhe Banka Botërore. Rënja me 9% është në të njëjtat norma me Italinë, e cila vuajtej gjatë krizën shëndetësore. Sipas këtyre llogarive, ekonomia jonë do të prodhojë këtë vit 1.2 miliard euro më pak. Çmimi i naftës në tregjet ndërkombëtare vijon të mbetet në nivelet më të ulta historike, por në vendin tonë ulja e fundit është bërë para 3 javësh, duke mos reflektuar kështu çmimet në bursat ndërkombëtare. Çmimi i naftës në tregjet ndërkombëtare vazhdon të mbetet në nivele më të ulta historike, duke u shitur me $26 për fuqi. Sipas të dhënave të tregjeve financiare ndërkombëtare, një fuqi sot u tregtua me $25.9, rreth 0.5% më shumë se një ditë më parë, por prej 2 muaj çmimi i kësaj lënde nuk ka patur tendencë rritëse, më të lartë se $30 për fuqi, duke reflektuar uljen e ndjeshme të kërkesës për këtë lëndë për shkak të masave bllokuese të marra nga pandemia COVID-19. Çmimi mesatar i 1 litri naftë në rang global, që tregtohet në tregun e pakicës, ka arritur në $0.91, ndërsa në shumë vende të botës çmimi i kësaj lënde në pikat e karburanteve është përgjysmuar. Në Venezuelë 1 litër kushton $0, çka do të thotë që në kushtet e uljes së çmimit në bursa, qytetarët e marrin falas, ndërsa në shumë shtete të rajonit 1 litër karburant kushton nga 90 cent në $1.1.
Në Shqipëri, çmimi i naftës vijon të mbetet i pandryshuar prej më shumë se 3 javësh, duke ushitur mesatarisht me 158 lekë për litër, edhe pse në fund të prillit, çmimet e kësaj lënde për kuotat e majit dhe të qershorit shkuan në vlera negative deri në -$37 për fuqi. Kjo qasje e tregjeve për çmimet e ulta të naftës parashikon për ekspertët e huaj se lënda do të vazhdojë të mbetet në vlera të ulta deri në fund të qershorit, kur pritet edhe një liberalizim i masave ndaj pandemisë. Shoqata e hidrokarbureve shprehur se çmimi i 1 litri naftë në Shqipëri mund të përballojë një ulje deri në nivelin e 140 lekëve për litër, por kjo nuk ka ndodhur ende, ndërsa Shqipëria vazhdon të renditet në vend të tretë në botë për çmimin më të lartë të kësaj lënde në tregun e pakicës. Kjo e koronavirusit ka provokuar situatën më të vështirë ekonomike në 2 dekadat e fundit. Vlerësimi vjen nga Genseko, guvernatori i Bankës së Shqipërisë, i cili ka paralajmëruar një rënje të fortë të ekonomisë në 2 muajt, në gjatë muajve në vazhdim. Biznesi duhet kujdeset për një ndarje sa më të drejtë të kostove të krizës, duke afruar aty ku është e mundur dhe në interes të dyanshëm lehtësitë e nevojshme financiare për furnitorët apo për klientët afatgjatë. Sektori bankar, nga ana e tij, duhet bëjë një rivlerësim të qëndrueshmërisë së modelit të bizneseve të kredimarrësve në realitetin post-Covid. Klientët në vështirësitë përkohshme financiare, por me modelet qëndrueshme biznesi, duhet mbështeten me likuiditet dhe lehtësitë përkohshme operacionale. Klientët në vështirësi më serioze mund të ndihmohen nëpërmjet ristrukturimit kredisë, në formën e një tjetër shtyrje të përkohshme të këstit kredisë, apo në formën e një ristrukturimi tërësor të saj, gjithnjë dhe për aq kohë sa perspektiva afatgjatë e biznesit mbetet solide. Gjatë vitit të kaluar, 5 prokurorë u morën në mbrojtje për shkak të kërcënimeve sipas një raporti të kryer nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë për Kuvendin. Në raport thuhet gjithashtu se prioriteti i këtij viti është plotësimi i SPAK me 15 prokurorë. 5 prokurorë kërkuan të vijen në mbrojtje gjatë vitit 2019 me argumentin se janë ndjerë të kërcënuar gjatë ushtrimit të detyrës. Mësohet se 2 nga prokurorët që janë vënë në mbrojtje janë pjesë e Prokurorisë së Posaçme Antikorrupsion që kanë në hetim zyrtar dhe ish zyrtar të lartë dhe antar të grupeve kriminale. Të dhënat janë publikuar në raportin vjetor të Këshillit të Lartë të Prokurorisë drejtuar Kuvendit, ndërsa një tjetër shqetësim mbetet mungesa e mjediseve, numri i kufizuar i stafit si dhe mungesa e inspektimeve apo hetime disiplinore në radhët e prokurorëve. Një nga prioritetet e Këshillit të Lartë të Prokurorisë për 2020 është edhe plotësimi i Prokurorisë së Posaçme me 15 prokurorë nga 9 që janë aktualisht. Në raport thuhet se brenda 6 mujorit të parë të vitit 2020, Këshilli i Lartë i Prokurorisë do të emërojë edhe 3 prokurorë të tjerë në SPAK, që aktualisht janë në proces rivlerësimi. Gjatë 2019-s në adresë të Këshillit të Lartë të Prokurorisë kanë mbërritur 280 denoncime për shkelje të kryera nga prokurorët e të gjitha shkallëve, dhe 38 prej tyre janë referuar në Prokurorinë e Përgjithshme. Ndër të tjera, në raport thuhet se nga janari deri në dhjetor 2019, Prokuroria e Përgjithshme nuk ka kryer asnjë hetim disiplinor ndaj prokurorëve. Drejtori një banke të një niveli të dytë ka përfunduar në prangat e policisë pasi akuzohet se i ka vjedhur një klienti shumën prej $30.000. Pas operacionit koduar bankieri, blut e kryeqytetit arrestuan 35 vjeçarin Florant Nako që mbante postin e drejtorit të filialit. Mësohet se ka qenë vetë banka ajo që ka denoncuar vjedhjen. Tashmë 35 vjeçari Nako do të përballet me akuzën e vjedhjes duke shpërdoruar detyra. Kanalet kulluese në Qeret janë kthyer në burim për ndotjen e Bregdetit. Janë persona të papërgjeshëm, ata të cilët hedhin mbetje dhe inerte, aty të cilat përfundojnë më pas në det. Këto kanale kulluese në zonën e Qeretit në Kavaj janë kthyer një problem për ndotjen, duke qenë se në to hidhen mbeturina të cilat më pas rrjedha e ujit i çon në det. Kanë mbetur fare pak metra që këto mbetje urbane përgjatë këtij kanali kullues të përfundojnë në Adriatik. Situata përsëritet çdo vit. Ujërat e këtyre kanaleve përshkojnë kilometra të tëra duke marrë me vete mbetjet urbane dhe natyrore. Në bordin e kullimit janë në dijeni të kësaj problematike, por përgjegjës bëjnë banorët e zonës, që i përdorin kanalet kulluesi si vend depozitime të mbeturinave të ndryshme. Vetë banorët që jetojnë nëpër komplekse, gjitha mbetjet, punimet që kanë nëpër shtëpia, ndërhyrjet, pastrimet që bëjnë nëpër oborret e vilave, i hudhin mes rrugës te kanali kullues. Brenda muajit gjithë zona e vijës për detaret Golemit do të jetë pastruar.
për këtë pjesë. Bordi i kullimit premton për një zgjidhje të shpejtë e të qëndrueshme. Gjithë komplekset do kenë koshat nëpër ambientet e komplekseve. Për çdo lloj problematike që do kenë, do të marrë një përfaqësues nga bashkia ose nga firma, do të lejë numrat e kontaktit në dispozicion për çdo problematikë që do kenë ato. Por për ta parandaluar ndotjen nuk ka asnjë mas. Asnjë nga personat që hedhin këto mbetje inerte nuk janë kapur për të proceduar sipas ligjit. Për këtë arsye, ndotja ka gjas të rikthehet dhe pas pastrimit nga bordi i kullimit e të prek edhe këtë hapësirë bregdetare që thith mijëra turistë çdo vit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të shohim tani zhvillimet në Kosovë, si çdo ditë drejt për drejt nga Prishtina, raporton Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes, kanë përfunduar 100 ditët e para të qeverisë Kurti, kanë qenë 100 ditë jo të zakonshme, mendoj, dhe cili është bilanci që bën kryeministri në detyrë? Përshëndetje Anjola, mbledhja e qeverisë ku është duke u bërë bilanci i 100 ditëve të punës së qeverisë Kurti ende është duke vazhduar dhe ka filluar në orën 14, ndërsa kryeministri Kurti ka thënë se kanë arritur të ndalojnë keqpërdorimin e paras publike. Ai e ka krahasuar presidentin e Kosovës Hashim Thaçi me pandeminë e koronavirusit. Ka thënë se në 100 ditët e qeverisë Kurti, qeveria është dashur të përballet me pandeminë e koronavirusit, si dhe si që shprehur ai, me një president të frustruar i cili sipas tij ka penguar punën e qeverisë çdo ditë. Megjithatë ka thënë se ka qenë një elitë e ngushtë politike e cila ka kontrolluar shtetin dhe është pasuruar çdo ditë dhe se qeveria Kurti ka ndërmarrë hapat e duhur për të parandaluar. Është i bindur se gjykata kushtetuese do të marrë vendimin e duhur siç ka thënë ai dhe do të ketë zgjedhje të reja dhe nga qeveria në detyrë Kurti do të marrin sërish pushtetin dhe do të menaxhojnë si qeveria Kurti edhe në të ardhmen. Anjola? Blerta, si paraqitet situata e pandemisë, a vjet re një ulje numrit të prekurve siç po ndodh në Shqipëri? Për fat të keq, kemi rritje të numrit të prekurve me koronavirus këtu në Kosovë. Vetëm brëm kanë qenë 24 raste të reja, duke rritur numrin në 917 të përgjithshëm të prekurve me koronavirus në Kosovë, derisa deri më tash janë 29 persona të vdekur, mbi 600 janë të shëruar. Megjithatë, po bëjnë thirrje që të respektohen masat nga qytetarët e Kosovës, edhe pse dje ka qenë një protest, një provë për protest e aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje, madje nuk janë ndaluar as nga policia, që ka shqetësuar në masë të madhe qytetarët dhe shoqërinë civile për një veprim të tillë të aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje. Blerta, të falenderoj për raportimin. Nga Kosova zhvendosemi në Maqedoninë e Veriut për të parë se si është situata e pandemisë atje, drejt për drejt është Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, të përshëndes, sa ka qenë numri i rasteve të reja me COVID-19 sot atje dhe a do të ketë shtim të masave për parandalimin e përhapjes së Covid? Po përshëndetje, atëherë gjatë ditës së sotme janë shënuar edhe 20 raste të reja me COVID-19, ku numri i përgjithshëm ka shkuar në 1694. Janë shënuar edhe 3 viktima, numri i viktimave shkon në 95, ndërka që numri të shëruarve në 1229. Nga dita e sotme ka filluar edhe faza e parë e lehtësimit të masave, ku janë hapur disa qendra tregtare, qerdhe dhe ordinanca stomatologjike, ndërka që nga java tjetër pritet që të filloj edhe faza e dytë, ku në pritje të dritës jeshile janë edhe restoranët dhe kafenet. Mirë po nga dita e sotme njëkohësisht ka filluar edhe screeningu i popullatës, pikërisht tek kategoria më kritike, të cilët janë punonjësit në për qerdhe, në për spitale, pra punonjësit shëndetësor, ata të transportit dhe disa kategori të tjera. Xhumadie, faleminderit për gjitha informacionet që solle.
200 familje në nevojë janë ndihmuar me ushqime nga Banka Amerikane e Investimeve gjatë periudhës së pandemisë. Abi Bank ka ndihmuar gjithashtu mbi 400 pensionistë në Tiranë, Kamës, Vorë dhe Paskuqan. Situata e krijuar në vend nga Covid-19 ka vënë në vështirësi jo pak familje shqiptare për të përballuar periudhën e karantinimit. 200 familje në nevojë janë ndihmuar me ushqime nga Banka Amerikane e Investimeve. Për drejtuesit e bankës, ndihma ndaj komuniteteve në nevojë është një nga shtyllat e funksionimit të këtij biznesi. Ti ndodhesh pranë stresave në nevojë është detyrë njerëzore, është detyrë qytetare. Abi Bank, përgjegjësinë sociale e ka një dimension shumë të rëndësishëm. Në kohra normale, ne kemi mbështetur me bujari projekte për artin, kulturën, rinin, edukimin. Në kohrat që po kalojmë, ne gjendemi pranë familjeve në nevojë. Ishte kryqëkuj shqiptar dhe Bashkia e Kamzës që evidentuan familjet në nevojë në këtë periudhë pandemie. Për nënkretarin e Bashkisë Kamës, Hasan Bara, ndihma e dhënë nga Abi Bank është solidaritet në përballimin e situatës për shumë familje. Shprehim mirënjohjen e thellë për Abi Bank, që kërkesës tonë ju përgjigjen në mënyrë të menjëhershme në ofrimën solidare, duke sjellë këtë ndihmë të konsiderueshme për familjet më në nevojë në territorin e Bashkisë Kamzës. Drejtorisha e Kryqit të Kuq në Tiranë tha se Abi Bank i është bashkuar disa herë nismave humanitar. Kryqi Kuq shqiptar falenderon Abi Bank që u bë përsëri pjesë e aktivitetet tona humanitare. Përveç ndihmës së dhënë ndaj këtyre familjeve, gjatë këtyre muajve Abi Bank ka ndihmuar edhe mbi 400 pensionistë në Tiranë, Kamës, Vorë dhe Paskuqan, si dhe dhuroi pak ditë më parë 3 respirator për terapi intensive për shërbimin shëndetësor. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët. Ju vazhdoni të qëndroni me programet tona. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.